Bordi i Transparencës ka njoftuar çmime të reja të karburanteve për gjatë të shtunës, duke njohur një ulje me 2 lek për naftën dhe 1 lek për benzinën. Sipas njoftimit të shpërndar për mediat nga Bordi i Transparencës, çmimi i naftës do duhet të tregtohet 206 lek për litër me pakicë dhe 194 lek për litër me shumicë, ndërsa benzina 184 lek për litër me pakicë dhe 172 lek me shumicë. Çmimet hyjnë në fuqi prej datës 2 maj në orën 16 dhe do të të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, kur do të pasqyrohen ndryshimet e çmimeve. Operatorët e shitjes me shumicë dhe pakicë ju bëhet thirrje të respektojnë këto çmime të vendosura nga Bordi i Transparencës, pasi në rast të shkeljeve të konstatuara do të vendoset pezullim aktiviteti. Ministrit e linjës, ajo ekonomisë dhe inovacionit, financat, si dhe infrastruktura e energjia janë të angazhuara të mbrojnë interesat e konsumatorëve dhe të ruajnë parimet e konkurrencës së ndershme në treg. Bazuar në aktin normativ të datës 3 prill, lidhur me akcizën për shkak se çmimi i karburanteve si naftës dhe i benzinës është poshtë tavanit të përcaktuar, akciza do të zbatohet e plot 100%, thuhet në njoftimin përmbyllës të Bordit të Transparencës. Luajtjet e çmimeve të karburanteve në vend janë tashmë të dukshme, ku thuajse ndryshimet janë të përditshme, ndërsa për fat të keq vendi ynë vijon të mbetet me çmimet më të larta në rajon, krahasuar si për benzinën ashtu edhe për naftën, çka lidhet drejt për drejt edhe me taksat që aplikohen në Shqipëri.